Gratë po ankohen shumë kur pe din që po këshyru në futbol, edhe që se në regull jena. Që ishë ma mirë futbol se me femna me dole, a? Jo, ma mirë në futbol. Që ishë dush me qujtë së është problem, kryesoria më ngritë Kosova sa u manajtë. Si të fazë së ki problem? Së është problem. Kontoria Shqipnisë, përfaqësuesja e Kosovës, në regull jena. Son të loja? Po. E kemi, apo i kemi faktikisht musafir në Kosovë, i kemi në Prishtinë, Qipro, edhe kam u zhvillu një ndeshje, tifoz i flakt, po fillimisht kombëtarja përfaqësuese. Po, qysh dush me qujtë së është problem, kryesoria më ngritë Kosova sa u manajtë. Si tifoz së ki problem? Së është problem. Kombëtarja Shqipnisë, përfaqësuesja e Kosovës, në regull jena. E tash më konë tifoz i këtë rast i futbolit, normalisht i Kosovës, qështë bre, apo ki ko, a lyp ko të caktume, a qëka dush me leon anash, se i bjen pak mi kushtu ko pak ma shumë se zakonisht, kur e ti fazi flak. Kur e ki vullnetin, edhe dëshiren të anje gjenë edhe kohën, se normal, na kena angazhime edhe jena në punë edhe familja edhe krejt, për vojnë anje farë koordinimi edhe mirë. Do me thonë gratës po ankohen shumë kur pe din që po këshyru në futbol, edhe që se në regull jena. Që ishë ma mirë futbol se me femna me dole, a? Jo, ma mirë ishë futbol. Problem, po tash, që ashtë interesant, a ka ndru se si tifoz, a ka ndru heq situata në përqindje sa moshkuj, sa femna këshyru në futbol? Po, besoj që këto vitet e fundit veç ja ka njës muve disu dhe me tonë. Po, se ishe, ti e prezent shumë bërë. Se po vinë edhe njerëzit familjar, po vinë me gra, me fmije, që ajo do me tonë është e mira, ku do të më këtu të tifoz, jo veç për komtare, po edhe në ligë të Kosovës, unë i kisha ftu gjithë, do me tonë pse, dy orë javlenë me shku me po një ndeshje të futbolit, ma mirë se sa me nejtë në kafe, në tim cigarës e qapo dionë, kështu që futbol me shku me po me familje. Atyne që i bërtasin ngratë shumë, miro mi qurë në stadion, apo? Po, se s'mojnë me fullë se i një nata tjerë ta ofër kështë të qëruan dhe i sa të shkujnë të shpia. Edhe mi thonë ngrysë, a përshet që shdo të me bërtit? Jo, se ti mu që shë më bërtet. Shtu që, sonë të qka pretë, qëfa rezultatja, qysha, teka, qka përklitet? Po, sonë të Kosova du të me vodë detyren. Kur të nga me vodë detyren, du të me fitu, se normalisht, kundështar të letë në futbol në ka, sepse për që ata është loja me e bukur në botë, ku pej një rastit mund është me hupe dhe kej ndeshin që është nga gandohë dhe vitev të kalu me kundër andore se kështu. Kryesori është mos me nëmblersu kundështarin, me e maksimumin, fitoria sa ma e thellë e ngrit nivelin edhe e ngrit harmonin të grupi. E qaj është për mu pregatit sa ma mirë kundër Rumunisë, se unë e besoj që Kosova sot duhet me fitu bëndë shumë kundër Qiprës. Këto e ka thonë edhe treneri i ri i Qiprës që veç sa u emru, do me thonë që tri ndeshje Kosova i ka zhvillu kundër Qiprës, tri ati kena pas me fitore, e po shpresojmë edhe sante me bo detyren më nga gëzu krejtve dhe tani me mendu veç për Rumuninë.